my thoughts are of you. Që është një këngë e Nina Simone, që është një gjigande, një div e muzikës, muzikës së zezë që quhej në Amerikë. Këngët e saj janë të gjitha shumë bukura, sa ajo ka një zë të mahnitshëm, por kjo është veçanërisht, domethënë, sepse don't explain, as mos shpjego asgjë. Kjo është kënga që mund të ishte soundtrack-i e Elisës, gabohem? Nuk ka nevojë të shpjegohet. Është tamam kështu, nuk e di kush e ka thënë, më duket Margaret Thatcher. Never complain, never explain. Kur mos u anko, kur mos u shpjego. Tumala, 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 la, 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 la,